Vëllezër të nderuar, sot do të mundohemi para jush ta sqarojmë dhe ta shpjegojmë luftën e Uhudit ose betejën e gjakut, beteja ku është derë gjak, beteja ku muslimanët shumë mësim të madh kanë marrë nga lufta e Uhudit ose beteja e Uhudit. Por fillimisht duhet secili prej nesh ta din se pse ka ardhur lufta e Uhudit. Pse muslimant e kanë bën një luftë siç është lufta e Uhudit. Të ndërshëm vëzër duke pas parasysh që mushrikët e Mekës e humbën luftën e Bedrit, tre shkaqe kryesore janë pse ka ardhur lufta e Uhudit. Shkaku i parë ose sebebi i parë, sebebi fetar, shkaku fetar. Kur mushrikët e Mekës filluan të investojnë, të japin të holla në të gjitha aspektet që t'i ndalojnë muslimant të depërtojnë të mushrikët e Mekës ose të tjertë duke i thirrë në fej. Do me thonë, shkaku fetar, sepse sa më të fortë bëheshin muslimant, aq më të dobët ishin mushrikët e Mekës. Allahu xhaleshanu thot innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Ata të cilët nuk kanë besuar e japin pasurinë e tyre për çka? Për me bllokuar thirrjen në davet, për me ndal njerëzit me pranu Islamin ose për me ndalu njerëzit me thirrjen e Islam. Fa sayunfiquna thumma takunu alayhim hasratan. Ata do ta japin pasurinë, mirë po pasuria e tyre për ta do tjetë në kundrështim në ditën e gjikimit. Thumë me jokële pun, pas ta ta do të humbin u ledhine keferu dhe ata të cilat janë jo besimtar ila gjehennem e johësherun në gjehennem do të hudhen. Si dhe qoftë, imamet Taberiu, komentatori i Kur'anit, thot liesut du ose ju srifun e mualle me japin pasurin, qëllimi është të mushrik të Mekës kur e japin pasurin për me ndalu muslimant me i thirë tjertë në fejë ose me bondavet, ose i ka ndalu njërzit me hi në Islam. Kjo i shkaku i parë, shkaku i dit, shkaku ekonomik. Gjuna rabi i thonë, sebebe liqtisadi, shkaku ekonomik. Do më thonë, si cila luft që ndodh ose në aspektin fetar, ose në aspektin politik, ose në aspektin ekonomik. Po tash unë mendoj që lufta ndodh në botë në aspektin fetar numër 1, pastaj në aspektin ekonomik. Në politik s'ka luftë politike, ka luftë fetar dhe luftë ekonomik. Për shembull ta marrim një shembull që të kuptojmë Sirin. 130 shtete e ndihmojnë. Mirpo Rusia po e bllokon. Kina për hatër të Rusisë. Pse e bllokon Rusia? Për shkak se ka lëvërdhi ekonomik as gjë tjetër. Do më thonë 20.000, 30.000, 50.000 vetë vdesin pse unë kam levërti dhe poena ekonomike dikur. Do më thonë ka nevoj për mi ditë të punë dhe mi analizu këtë punë, se shumë herë shtetet ka një luft për shkak ekonomike, jo as politike, as fetar. Pse luft ekonomike? Sepse mushrikët e Mekës di herë kanë uftu në vjetë për ekonomi, do me thonë për biznes. Allahu Gjithashan thot li ila fi Kureshin, ila fi him rikhlet e shitaj vë sajf. Ata kanë uftu verës në Damask, dimrit në Jemen. Edhe tash kjo rruga për në Damask ka bloku, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e forcon dhe e formon shtetin Islam në Medinë, ndërsa rruga Mekë, Damas kalon ka Medinë. Do me thonë, një loj ekonomie që e kanë posë mushrikët e Mekës, po dopsohet, kanë insistu në luft kundër muslimanve që ta lirojnë rrugën. E treta, shkaku politik, kër i shitët ose mushrikët e Mekës kanë tjenë të njohër. Do me thonë, kreta ta e kanë udheqë Mekën dhe qka ka rrëth Mekës. Ose kanë qenë kryesor të arabët nga dishullin arabik që njifët tash, kryesor të arabëve kanë qenë Mekasën. Du me thonë, kur e shitët e Mekës?
edhe kur e ka marrë dhe ka formu shtetin Medinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, krejt politika ka fillu të anon ka shteti i ri Islam Medinë dhe kanë humb autoritet, ose kanë fillu të humbin autoritetin politik mbi arabët Mekasit. Edhe për atë kanë insistu në luft. Do më thonë, shkaku i parë feja, shkaku i ditë ekonomia, shkaku i tretë politika, ose ambicijet për më udhëheq. Tash i ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shtetin dhe udhëheqësinë më herët e kanë pasur me kilit. Shkaku më rëndësor është hakmarrja. Hakmarrja pse e kanë humbë mushrikët luftën e Bedrit e tash hakmirin me luftën e Uhudit. Mushrikët e Mekës ndan nga dalë organizohen dhe dalin prej Mekës me ardhmë Medinë. Prej Mekës me ardhmë Medinë i ka 450 kilometra. I kanë pas 3.000 ushtarë. Me kelit i kanë pas 3.000 ushtarë. Mirë po, plus 3.000 ushtarëve ka pas edhe gra që i kanë marë për mi undihmu. Ka pas edhe ropë. Në atë kohë ka pas shumë ropë. Sikur ka qenë Bilali është liru, sikur ka qenë Vahshiju, edhe i ka thonë Hindi, i ka thonë në qëfë se e vret Hamzën, unë të liroj, lirin të japë, se ropë ka qenë. Edhe Vahshiju ka qenë nga Etiopia ose nga Abisinia atëhershme. Mirë po, në këtë udhëtim prej Mekën Medinë ka qenë Ebu Sufjani, Sufjan ibn Harb ka qenë kryesori, bashorti i Hindit. Pastaj ka qenë Safuan ibn Umeje, djali i Umeje ibn Khalifit. Pastaj ka qenë Ikrime ibn Ebi Gjehl, Ikrimja, djali Ebu Gjehlit. Dhe ka qenë El Harith ibn Hisham. Katër vete kanë udhëheq ushtrinë e Kurishitëve ose ushtrinë e mushrikëve prej Mekën në Medinë. Mirë po, të ndërshëm vëzër, jo që sot ka shërbim sekret, e atër s'ka pas. Në qofë se mendon dyku se luftrat ka ndodhë pa shërbime, pa lajme, të ndërsjel ta e ka gabim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë rast, shërbim sekret dhe lejmëtar, e ka pas Abbasin, radhiallahu anhu, axhën e vetë. Pse se axha i Muhammedit sallam ende, lufta e Uhudit ka ndodhur në vitin e 3 Hijri. Dhe Abasi radiallahu anhu ende ka qenë me shtëpi dhe me jetë në Mekë. Dhe pejgamberi Islam e lejmëron dhe thotë ta përcjellë shoqërinë e Mekës. Abasi radiallahu anhu e përcjell situatën dhe e dërgon një lejmëtar. Ai 450 kilometra i kalon për 3 ditë e 3 natë dhe arrin në Medinë dhe takohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: lajmi ose kurishitët e ka lexuar letrën nga Abasi, janë 3000 vet, me vete kanë gra, me vete kanë rrop dhe i kanë 200 kalorës. Edhe ata kalorësit kanë 700 parzmore. Kalorësit në vete, do me thonë 3000 ushtar, 200 ushtar, mbreda 3000 janë kalorës me kuaj, kjo ushtri në vete. Do më thonë ushtria shumë e fort, si kur tash me hi një ushtri me tenka, edhe me hi një ushtri, ushtria këmsore. Ata në kam që hi dhe këta që hi me tenka, njësoja? Nuk ka njësoj. So ata që hi në kam, shumë lete kemë ata. Mirë për këto që vinë me tenka, shumë marantë. A i kali në kohën atëhershme ka qenë si tenki, bidja ka shku tenkit. E dini pse se për me shku, ta zonë, në tola bola të janë Afganistan, asë helikopteri nuk shkon bëndë në do vende. Shumë kodra dhe malet këqi janë. A më shlasin me tank së në shkon, veç me kali, veç kali. Ose nëse nuk mundet kali mushka, 100% del. Ju më të vjetrit e dini. Mushka, këte nalta, këte poshë njësoj e ka o stilin. E forë, që ashtu Allah e ka kriju që atër matë e poshë njësoj. Sa dush me qenë ngargu me 6 vajtë, se shkon të poshë dhe tërma shkon 6 vajtë. Ndo shte e ka boj, po që shtu e dium. Të ndeshëm vëzër dhe me thoni ka ardhë lajmi se qëfar ushtri e ka Ebu Sufjan dhe si është e pregatitur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kër e merë informatën 100%, atër i thirë sahabët. Sahabët jo vetëm muhajirët, po i thirë muhajirët, Ebu Bekri, Omerin, radiallahu anhu, Othmanin, Aliun, e kështu me radhë, i thirë ansarët. Ansarët, banorët e Medinës, në Medinë. Edhe të shawur. Qëka me thonë të shawur? Bisedon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe bëjnë analiza se si do
të ndodh kjo luftë. Si është më mirë për musliman të organizojnë luftën e Uhudit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: Unë mendoj që luftën ne nuk duhet më e bën jashtë Medinës, por duhet më e bën brenda Medinës. Këtë mendim e ka pranuar dhe Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, munafiku, re'sul nifaq, koka e munafikëve në Medinë. Pse i ka konvenu këti mësë mu luftu? Se si të bëndë luft, ki mirët vesh jo munafik. E dysën luft e tot, munafiki e tot, hajduti. To ne ta vedhë pishtodhin. Ta vedhë, dhe edhe e shetë. O e thotë musliman, gjithë natin, gjithë ditën, ama të qatim e ti rrisa i ka orën luft me fitu, biznes me bo, jo, me luftu për hirtë Allahot. E Abdullah ibn Ubej ibn Seluli ka konvenu në Medine, që ata mushrik nuk mundën me të depërtu në Medine dhe krijet lufta edhe ki nuk mirët vesh që o munafik. Mirë po, ka pas disa sahabe, unë i përmenda djenë për luftën e Bedrit, që nuk kanë marë pjesën Bedr. Për shemë, Zoti Uthmani s'ka marë pjesën Bedr, sepse vajza pejgamberit a.s. është gruaja Zoti Uthmanit, ka qenë Semur ajo. Dhe pejgamberi a.s. kur është kthi prej Bedrit, vetëm si ka vdek vajza Zejnebja, radiallahu anha ka vdek dhe Othmani e ka varos dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka ardhur ka shkuar ka vizitu varrin. Anas ibn Nadhar nuk ka prezantuar luftën e Bedrit, edhe ai shumë i nxeft ka qenë. Shumë i nxeft ka qenë me luftuar, i ka thonë ja Rasulullah, o vallahi, kena me dal jashtë Medinës edhe kena me tregu se kush janë burr. Edhe kena me luftu ashtu si ka hi e burit dhe si ka hi e muslimanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë situatë e heton që më mirë duke i marë mendimet, e heton që më mirë është me dal jashtë Medinës. Dhe ku me shku, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vendosë me shku në Uhud. Pse në Uhud? Uhud janë 7 kilometra kodër e gjatë. Ma shumë se 700 metra e gjatë. Bile në disa vende, 1 kilometra, disa vende, dhe më dhe kodra nuk e njësoj. Nuk e ka një standart. Që e me dhe gjatë mund mi të adim. 7 kilometra, mirë për e gjatë, dykon është 200 metra, dykon 500, dykon 1 metra. E kuptoni tash. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thotë sahabëve me dalë me shku në Uhud. Se Medinja të ndërshëm vëllezër, në qofë se keni ditë, do gjeni me vëmendje. Kërejt Medinja rreth e përqarë, ka gur. Gur. Shumë gur, ka sa që janë vetëm ditre rrugë, ku mund është ti me të përtu në Medinë. Edhe për jamësam i ka ditë ata rrugë dhe i ka bloku. Për posë rrugën për marë, në hutë mu taku me musliman të kalon lirë. Se ti në qata rrugë nuk mund është me hecë në kamë. Se prej është në të gurësit, e kuptoni tash. Asë në kam, asë me kuaj, asë me deve. Edhe qka, për nësëm, e kalon një rrugë ku kanë mu të ku në hutë. E kritë rrugë tjera kanë qenë të blokuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ari në hutë, mirë po duke shku në hutë. Duke shku në hutë tërhiqet Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, që e përmenda më herët, munafiku, i cili ka thonë, kina me bon luftën Medine. Une propozojnë Medine, sahabët tjerë nuk e kam pranu. Kinga friga se ka me vdek, me shok të vekt, kanë thonë, jemi musliman, me bon mrenda, në shpirt, në zemër, e kanë më shef një fakën, nëse diftërësit. Dhe tërhiqet me një tretën e, ose me 300 ushtarë, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli dhe shkon në Medine. Allahu Gjelshanu në thotë, Ma kanë Allahu li undhire l'mu'minin ala ma entum alehi. Allahu Gjelshanuhu se cëllën her kam i pa punt ku jeni ju hatta jemizë l'khabithë min e tajjibi. Se kretë themi jemi musliman dhe janë njës luftën Uhudit, mirë pa Allahu ka pas dëshirë dhe me këtë e ka vërtetu se kush e ka për një me luftën për hirtë Allahut. A kina dalë njëmi vetë, munafikët janë këthi. Edhe Allahu thot jemizel khabithe minët tajib, që ta dalën të mirin nga të ligin, nga të keqë. Edhe këtu në hut është dalu i mirin nga i keqë. Vëma kanë Allahu li ju të liakum alel gajb. Edhe Allahu dhe shanë nuk
ja u tregon juve gajbin, se vetëm Allahu e di gajbin. Vetëm Allahu e di atë që do të ndodhe, ama ne nuk mundim me ditë. Të ndrashëm vëzër, duke shku për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, e ka pa një ushtri anash, edhe ka pyet, ka thonë për mështam, kush janë këta? Dikush i ka thonë, këta janë i jahudit, hebrejnë të Medinës, që ne kemi marveshje me këta, edhe kanë dalë dunë me nëndihmuneve. Për mështam ka thonë, jo, nuk e kërkoj ndihmën e hebrejnëve kundra mushrikve, nuk më duhet, nuk kam nevoj për ndihmën e jo muslimanve kundra jo muslimanve, nuk më duhet, dhe i ka largu. E katërta, për mështam para se mu nisë në hot e ka pa ushtri në vetë, mirë po e ka pa në rëndë shumë fëmi. Shumë fëmi janë pregadit me marë pjesë në luft, në gjihat, në luftën e Uhudit, ama shumë tri kanë qenë dhe i ka kthi, për nga Meri sallallahu aleyhi sallam, ata janë 14 vetë. Abdullah ibn Omeri, djali Omerit radiallahu anhu, Zejt ibn Thabit, di, Usame ibn Zejt, në atë kohë i ka pasë, pas 8-9 vjetë, se pas taj, për nga Meri sallallahu, një vjetë para se me vdekë, për nga Meri alizam, ja e komandën ushtarake për një luft me Romakët, Usame ibn Zejdi, 17 vjeçarë, ama në këtë rast ka qenë shumë i vogël, 8-9 vjetë, i ka pasë ajo. Zejt ibn Erkam, ku shoki, djali Erkam ibn Ebir Erkamit, e kemi përmenë gjami, kur kanë majtë në Safa, ati Safa merve ka qenë shtëpije Erkam ibn Ebir Erkamit Mekke, ku për nga mështam fshe u razit 3 vjetë ka thirë në fejtë. Gjalli Erkam, ibn Ebi Erkamit, ka qenë shumë i vogël, e ka këthi për nga mirë, sallallahu. Al-Barra ibn Azib, radiallahu anu, sahabja i cili kret hadithet e vdekje si transmiton, Al-Barra ibn Azib, edhe këtë e ka këthi për nga mirë, sallallahu aleyhi sallam. Ebu Said el-Khudri, edhe kjo është transmituosi shumë haditheve, edhe shumë sahabe tjerë. Të ndërshën vëzër, i përmendi këto jo rastisht, për me të regu që sot e kësaj ditë në bot thuhet që muslimant i keq përdorin fëmit. Apo? Në Somali që muslimant edhe fëmit e vetjen i morin luft. Ja, nuk ka e vërtet. Muslimant e mirë, muslimant e drejtë, muslimant e sinqert nuk i përdorin fëmit. Nuk ka e vërtet që muslimani i përdor. E tash, ai jahudia që i thot musliman jam, ai krishteri që i thot musliman, ai munafiki që dhëtë musliman, ai përdor që me na të regut këqi para botës. Kjo mundet me qenë. Ama muslimani, për ne me muslimani, nuk e bën këtë. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka këthi këto jo rastisht. I ka këthi me na të regut neve që luftën nuk e bëjnë fëmijët. Luftën e bëjnë burrat. Edhe pse ka fëmijë që ka dashur me shku me luftu. Ka pas fëmijë që janë qenë të përgatitur si dje, për shembull, e lëshuan në Facebook një non e muslimanve në Dirzur o vend shumë i madh me shumë qytete në kufi me Irakin, shumë qytete, o i thonë Dirzur, si ne që i themi Pologu, ka Tetovën, ka Gustivarin dhe shumë fshatra. 5 djem, ketë mdhej, ketë bura e kanë vra, ketë. A i dërë të lotë pak ama Azgane nëmër një. 5 djem, asë njoni në bilik, ketë në bilik e sipër, në moshën madhore, të pensë të ti kam dhejkë gjihat. Pa ka punë matë mërzishme se kjo, ama ka dhe burnesh matë madhe se kjo. Se unë kësha kanë për veti, i dhe në kadrë, pa e me malini që kitë njoni në bilet. Ja, ka thonë, meri i ketë, shkojni. Nëse e kini me vdekë, kini me vdekë, dhe të pensë të ti kam dhejkë. 5 djem, i ka hunë, si pas Siris i ka humb, si pas muslimanve nuk i ka humb, si ka me i gjetë në gjenet. Ama duhet njeri ju mu pregadit për qka do që ndohet në këtë bot, për qka do që ndohet në këtë bot, duhet mu pregadit me bon sabr. Të ndërshë vëzër, du më thonë i ka këti këta trit dhe është vendosë me nga meri sallallahu aslem nohut. Shpinën ja kam brojtë e kodra e madhe Uhudit. Para,
ka qenë një vend ndërmet pejgamberit islam edhe çasaj rrafshinjë sa ka qenë një kodër tjetër që quhet Jebel Uyein. Kodra e Uyeinit ose Jebel Aynayn. Mirë po te ne i themi kështu ma shqip Jebel Rumat, kodra e shigjetareve. Për shembull unë haxhilerëve kur shkojnë në Uhud me vizitu si udhëheqës, si hoç, ju tham kjo kodra e shigjetareve. Ma lehtë. Në këtë kodër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka caktuar 50 vet. Ka thonë ju keni më ndejt këtu. Në krije me komandantin Abdullah ibn Jubair radhiyallahu anhu. Ka thonë ti Abdullah, ke më ndejt me 50 shigjetar. Ne kemi më një luftë me mushrikët. A e fitum luftën? A e humbëm luftën? Ju nuk guxoni me lëviz derisa unë t'ju çelaj. E kuptoni tash? 50 vjet, do me thonë ju çfarë obligimi keni. Ata që do të mundohen me depërtu, fshehurazi i gjujni prej lartë, po është edhe e blokoni. Khalid ibn Walidi në këtë kohë ka qenë mushrik, jo musliman, ai i ka udhëheq komandanti i kalorësve mushrik të Mekës dhe ka ndejt me një anë dhe vetëm e ka përcjellë situatën. Kush i ka pengu Khalidit? Se Khalidi njeriu më strateg deri tash në historinë e njerëzimit, nuk di unë më strateg dhe më luftarak dhe më azgan se Khalidi. Edhe kur ka luftu kundra për Islam ka fitu. Çka ka dashur Allahu me tregu me këtë? Ka dashur Allahu me tregu me këtë se ju musliman nuk shkoni, nuk fitohet vetëm me dua. Po, Allahu ju ndihmon, Allahu ju çon me like, ama mos e haro kallashin të shtëpia. Në luft, të gjumë kiki bombi ku maru, ti qizmet i ku maru, ti plumët i ku maru, këne me prapë, se sa luft kjo, kina po do, e që me vla, që farë doa, e që me shkon me doa kjo punë. Jo, ka dashtë Allah me të regu që jini pregadit, po, ama nëse nuk të dëgjoni, Khalidi ju fitan. Nëse sot ne nuk të dëgjojmë, na fitan, si cëllin na fitan. Po, po, kjo e vërteta. Dhe ka fillu lufta, fillon lufta, muslimant e fitojnë luftën. Muslimant e fitojnë luftën. Mirë po kjo luftë ka fillu kur Aliu radiallahu anhu ka dalë ndi luftim me Talha ibn Uthman. Aje ka mbajt flamurin e mushrikve. Aliu radiallahu anhu e nëzirë minjerë. Sa aje delë dhe lavdrojtë, dhe ta kape burë për muslimanve që mdelë mu. Ama shumë ka qenë azgan. Edhe ki Talha ibn Uthmani ka qenë azgan. Tash nuk banë mi neglizhu, pëse kanë qenë mushrik jo musliman azgan o kanë. Aliu, paramendoj Aliu, çfarë asgani mbi at. Thot unë me dal, ka dalë dhe e ka vrar. Pastaj hin ajo lufta më serioze që ka ndodhur. Lufta më e përgjakshme që ka ndodhur. Lufta më e dhimbshme. Mirpo muslimanët fitojnë. Edhe kur e fitojnë atë luftë muslimanët shohin shumë plaçk. Domethën shpata e thika e lira ose i pare të arit ose i kohën që ka pas edhe muslimant janë nisin me të bu këta shigjetart në krije me Abdullah ibn Jubairin radiallahu anhu shofin kërë shofin që muslimant i kanë fitu luft dhe kanë fillu me të bu plaçkan zbresin prej kodre Abdullah ibn Jubairin komandonin thot moni o vlezel, moni se nuk kemi leje me zbrit a u kri lufta moni nuk e kanë dëgju dhe kanë zbrit. Kur kanë zbrit poshtë, u ka liru rruga kryesore për me dëpërtu Khalid ibn Velidit. Ta shtu anë situatë, s'ka këtu, mua abet kitë puna, une a mundna me spjegu mirë, edhe si dhe të kuptojmë ne. Dëpërtimi dhe rruga kryesore i lirohet Khalidi. Khalidi s'ka pas të tërpunë, veç kanë nejtë mbi kalë me shok të vetë, edhe vetëm e ka përcjellë situatë. Ta shtu kanë nejtë. Ju e kini pa dhe në film do shta që e ka dhonë e kanë incizua rabët regjiseri ati filmit se di se e gjenit ju Mustafa Akkad a i ka qenë Sirian e ka bon edhe këtë filmin në flamurin e Muhammedit dhe filmin e Omer Mukhtarit kër lufton a i Libiani kundra italianve edhe a i e të regon shumë bukër ka dit me shteru këtë Khalidi ka shku në luft të është dinjoni thot qka ka be kënë njeru ti komandant i kalorësve nuk levit vëshëri a populli vet ushtrija vet ka hon ka pas që lëmë kërësore. Kër e ka pas që shqitë dhe kanë zbritaj, matë dvetën, më kalor, ka dëpërtu trak, edhe ka hi
në mes të musliman. Edhe paramendoj këto me kuaj, ata musliman prin tokë dhe ati I kanë prej, bajegi e musliman të I kanë vra. Tash, Khalidi me ushtrinë e vetë për I vretë musliman të ama këto kanë brojtje bura që ta zhëtë I përmendi. Njëri prej tive është Hamza, Hamza radiallahu anhu. Hamza radiallahu anhu I kanë thonë luani I Uhudit. Luani se e kanë brojt. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është tërhek. Tash do të thonë luftën njerë fiton tash pe humb. Po jam thënë për tërhiqet në kodrën e madhe të Uhudit, sepse shpinën e mbrojtje e kanë vetëm pala do të më mbrojt. I ka pas nën sahabe me vetë. Pre këtire sahabe është Talha ibn Ubejdullah edhe Sa'd ibn Ebi Waqqas. Mirë po këtu ka qenë edhe Omeri radiallon Ebu Bekri. Por këto kur është dasht me ndihmu ushtrinë kanë shku, kanë luftu atje. Kanë mbetë vetëm Talha me Sa'd ibn Ebi Waqqasin. Mos dalë njën ka fundit. Në këtë luft, tash kur hinë Khalidi krejt regullu I prishët, krejt organizimi, plani që ka bo Islam prishët. Pse? Se nga mos dëgjuesh mëria. Të iskenin të gjuhë dhe u kri puna. O, luta Allahin. Që ka me luta Allahin? Allahin më ka kalzur rrugën, ti se ki ngu. Për shemë dhe e pi një kile droke dhe luta Allahin. O, shoq, për ti gis mu be lukëthin. Vesh një lukëth tjetër me të avnu Allahin. Unë ta ku në kalzur rrugën, ti se ki dashur rrugën. Nuk kënë të gjuhë. Unë e lusë Allahon, prapë, s'ka problem. Ama Allah e ban kabul, apo nuk e ban kabul lutjen time. Ja kanë thi 4 dhamë për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Ja kanë del gjakun prej koke dhe I ka rreth gjaku edhe nga trupi. Mirë po, disa njerës nga frika e madhe janë tërhek. Kur janë tërhek prej luftës Uhudit disa musliman? Kur Ibni Kumete, djali I Kumës, kështu e ka pas emrin, e takon Mus'ab Ibni Omerin, radiallahu anhu, dhe Mus'ab I ka përndja shumë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. E takon dhe e godet me shpat, edhe thotë e vrava Muhammedin. Do gjëni me momentin. E takon Mus'ab ibn Umairin, ki ka përngjoh për nga mejrës kam, thot, e vrava Muhammedin. Edhe shumë demoralizimi madhë ndodhë mërënda muslimanve, se krejt mendojnë, se shpartalon, shpërndam, betej, krejt mendojnë se ka vdekë për nga mejrës sallallahu alaihi wasallam. Tjetra, në këtë rast, është një sahabe që Hoxhallart, kur folë, kur flasin për gjihadin, e përmendin, sepse onë shampion I gjihadit, ton, atë në gjuhën tonë kampion, I pari. Ta është normale, e se ti hamë, se disa se një u kalon, mirë po, ati në hutë ka qenë njëmër një. Pse? Se kur e kanë dëgju që, po thonë që e kanë vrau, Muhammedin e Islam shkon të shokët e vetë, thotë, pse be ju I këni gju që patat? Thotë, po që ka vdekë Muhammedin? Po Muhammedi nuk ka besat, o zëtë një. Muhammedi o njeri, si kur ne ka qenë për nga merë. Po, ajt që e ka kriju dhe ka që për nga merë, në ka vdek, jo. Allah o ka vdek, jo. Pak shpatën në kanë zekë, ka thonë, vëllohi, duke shku me luftu e ka taku një prej sahabeve. I ka thonë, ku shko në enes, enes I bën në tarë. I ka thonë, vëllohi, ka me shku me luftu. Edhe se erën e gjenetit jam duke në dëgjun luftën o hudit. Ka shku dhe ka luftu 80 shigjeta I ka marrë 80 shigjeta e para nuk kanë lënë në vend pa e prej me shpat edhe pa e masakru ama ka rasë I burë shihit pse sa ata tjertë ka vdek Muhammedi në qka shes I ka vdek Muhammedi pa I Muhammedi ansot alehi salam nuk ka pa I në kalon Kur'an, në kalon sunet në kalon virtite, në kalon të mira në kalon në kam suhe, në ka edukue du me thonë Pse ka vdek për e mësëm, asë gjanë nuk është ndryshe. Kretë të njësëj.
Për musliman të njësaj, se Allahu Gjellëshanu ashtu ka dash, me vdek, me mësham. Mos kish dash, nuk kish vdek, por nuk ka njeri që nuk vdes këtë botë. Do me thonë, është tregu buri madh, sepse Allahu Gjellëshanu thot, minel mu'minin e rijalën, sa të ku, ka prej besimtarve, besimtar të sinqert që janë të drejt. Ma ahadullahu aleyhi, sepse ata i kanë dhënë besë Allahut dhe ka qu besën vend, faminu men kada nahbehu, ka prej tire që ja kanë dhënë besën Allahut dhe kanë rashe ida, wa minhum men jëntadhir, ka prej tire që prejsin, wa ma bëddelu të bdila. Du me thonë, dykush ka ra, dykush pret. E dykush tjetër e ikë, normal. Kjo o dunjaja, o vëzër. Imani ka dalim. Dykush ka rashe id, dykush pret me rashe id, dykush ikë prej luftës. Mirë po e rëthojnë për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, mushrik të Mekës, në krije me Ebu Sufjanin, me Khalid ibn Walidin, në kështu më radhë. Mirë po në këtu në luftën Uhudit, kër e rëthojnë për nga mështam, e ka lujtë rolin kryesor Talha ibn Ubejdullah. Ki nuk ka vdek në luftën Uhudit, mirë po e ka mbrojt për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Edhe për nga meri sallallahu aleyhi vësallam ka thonë, o Talha, kjo është lufta jote, kjo është betejë jote, kjo është fitoria jote. Se Talha, krejt kanë zbrit vetëm Talha ibn Ubejdullah, mubeshir bil gjenne, prejnë këtë dunjo, për jështem ka thonë ka me inë gjennet, edhe Saad ibn Ebi Waqas, edhe këta të di, kanë tjenë që e kanë rojtë për nga mirë, se krejt tjetë kanë shkunë betejë në luftë. A të njerëzit hapitën duke luftu, këta mushrik janë afrute, me jështem kanë dosh me evra. Atër Talha, me forcën e vet, me trupin e vet, me shpirtin e vet lufton emron, ja presin gishtat, krit gishtat e dorës djathtë. Ja presin. Mirpo pejgamberi sa më ka bëu dua për Talhën radiallahu anhu. Ktu ka qenë Saadi. Thot pejgamberi sa më kur e ka pas Saadin se ka qenë shigjetar shumë i zgjuar. Shigjetën nga gjuhë shumë bukur. Thot Irmi ya Saad, fidaka abi wa ummi. Jojo Saad. Se thot ki me gjetë vendin atje ku gjullu. Thot pasha babën dhe nanën. Gjuaj o satë. E ka pas tjelimin për satë. Ebi Waqas radiallahu anhu. Thot lësautu ebi Talha fil gjesh. Thot zëri e Talës radiallahu anhu në shtri. Onshtë ma shumë se sa 100 mushrik. Dhe më dhane ka lavdru. Për nga meri sallallahu aleyhi sallam Talhan radiallahu anhu ose Talha ibn Ubejdullah. Mirë po, hujumin e Khalidit, që të tashjeroj mirë, mos të kaloj, atë hujumin e Khalid ibn Ubejdullah, kush e ka këput, kush e ka ndërprej, kush e ka ndal, Omeri radiallahu anhu. Dhe më thos, cili këtu ka pas obligim? Mos me ndojtë që në luftën e Uhudit, Ebu Bekri ka nejtë, o shulja ka luftu, Hazreti Omeri ka luftu, Hazreti Hamza ka luftu, krejt sahabët kanë marrë pjesë, krejt. Mirë po, ati që ka shkujtë Allahu me vdek, ka vdek. Dikush ka vdek ma kollaj, dikush ka vdek ma zorë. Sa që për njeri tash shembol, po e të regoj, nuk është puna, ka vdek në huta jo. Ka vrosh, shehit, është mbit një sahabe, kanë shkujtë me për nga mësëm, ka thonë shokteve, ja Rasul Allah. Ki ka me hibe në gjenet se shumë be bukur ka luftu e shumë be forë, shumë asë ka një matë. Për e mësëm ka thonë, jo, ka thonë nuk ka gjenet. Pse i ka thonë, ja Rasullullah, po kur është plagu se në ka duru dhimëtën dhe është në bitë vetë. Sahabët se kanë ditë këtë, këtë ka ditë që i ka posë vaj nga Allah subhanahu wa ta'ala. Do me thonë, dikush ka hek shumë, dikush ka hek pak, dikush ka mbitë vetën vetë. Ama të gjithë kur dalin për Allahot, atje Allahu e dinë se kush kanë shehit. Nesë për së cilin që ka vdej këtë botë luftë, themi inshallah shahid të Allah, inshallah, për pos se ata që i ka përmend për nga meri sallallahu alaihi, ata që i ka përmend për mësama, ata janë 100% shahida. Tjertë, krejtë janë njërës që mendojmë se kanë ra shahida për hirë të Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe me thonë, hujumin e Khalidit e kanë dërprej Omeri radiallahu anhu. Prej shahidave që kanë vdek luftën e Bedrit, luftën e Uhudit nga muslimant i pari është Hamza radiallahu anhu. Hamza të ndërshëm vëzër Hindit, gruas e Ebu Sufjanit ja vret babën edhe dy vllazni. Familjen ja vret në luftën e Bedrit dhe kjo ban beje dhe thot ka me marr hak.
edhe atë bakshion që e kanë pasë robin, a i ka qenë njëri që ka gjujt me shtis, mirë. Nuk e ka hoqat vendin ku duhet me gjujt. Edhe i thot, nëse e vret Hamzën, ka me ta dhonë lirin. Transmeton bakshion dhe thot, thot une tash jam musliman, mirë po por, se ka planu fejnë pasaj, por ju tregoj kur kam tjenë mushrik, kur kam tjenë rob, thot hindim tha, shko vraje Hamzën në hot, ka me ta dhonë lirit, edhe une kam ushtruun me këtë shpia, kam ushtruun me shtis, edhe kur kam shku në hot, puna ime ka qenë vetëm me përcjell Hamzën, qka me përcjell, thot Hamzën, ka 3-4 veti, shkojshin kur e shohën e tu katërtin dok për i shof, edhe po mundona me gjujtë, po mundona me gjujtë se si Luan po lufton, bakshi ju, transmiton, se kje ka përcjell Hamzën atit, veç atë punën e Hamzën që ka pas, thot aq bukur dhe aq mirë lufton të, sa që para qka këpër e mështam ka thonë kjo është Luan i Uhudit. Mirë po thot unë kër e mora në shenjë, në nishan, e gjujta me shtis edhe në barke që lova, dhe kur më ka pa Hamza, kur më ka hapsit dhe ka dash marë të unë, thot kam më kanë lishu prej frige, edhe pse shtisën e ka pas Hamza në barke, në trup. Mirë po nga gjakderdhja e madhe, që Allah e ka vendosë me vdek, ka vdek Hamza radiallahu anhu. Pastaj ka ardhë hindi, gruaja e Ebu Sufjanit, ka ardhë hindi, ja ka prej vesht, ja ka prej sit, ja ka prej hundën, e ka qanë në gjoks dhe në bark, ja ka nxerë mushnit jashtë kretë e vëzort, e ka masakru. Kjo është historie Hamzës radiallahu anhu. Inshallah Allah e ka shpërblej me gjennet. Kjo është shahidi i parë, shahidi i ditë, Mus'ab ibn Omeri radiallahu anhu, ambasadori i parë që e ka dërgu për e mështan prej Mekën Medine, Mus'ab ibn Omer, pasanik i madhë, kërë ka prënu fejnë, është bon fukaraja ma i madhë. Kam thonë Mekë, Mus'ab jo është një kartë, pika e kanë hetu, nga parfemi, që e kanë një larkë, shumë pasanik. Mirë për e ka prënu istanë me nënë e vetë se babën, si ka ponë, si ka vdekë, e ka largu nga shtëpi, ka thonë, që ka dush banë, unë e me musliman nuk li. Luftën e Uhudit e ka majtë flamurin, jak putin kraun e djathët, e merë flamurin me kraun e majtë, jak putin kraun e majtë, e ka flamurin me kam, edhe kamt, jak putin të djathët. Qaqë shumë e presin e masakrojnë, sa që është dasht me ardhë, motre Mus'ab ibn Omerin dhe me tregu në përmjet një shenjë që ka pas trup, ka thonë, vallaj, ki, kjo në vlenë. Dhe me thonë, Hamze i masakrojnë, Mus'ab ibn Omeri i masakrojnë. Abdullah ibn Gjahsh, Abdullah ibn Gjahshi radiallahu anhu ka bo dua, ka thonë o Zot, që ma ben luftën o hundit një asgan shumë të madhë, që unë ka me luftu ma atë dhe aj ka me luftu me mu, dhe unë nuk du me ra shihit pa mu prej hunda, pa mu prej dorët dhe pa mu prej në barkë dhe në gjoks. Edhe transmiton një sahabe, thot vallahi, dua në Allah e ka bo në Kabul, Abdullah ibn Gjahshi, kur ka luftu me një mushrik shumë asgan të Mekës, edhe ki e ka plaguat, mirë pa edhe a e ka plagu këtë, sa që ju prej hunda, ju prej ftira, ju prej gjoksi, trupi, barku, dhe në sara shihit. Si e ka lutë Allahun, Allah e ka bëndë mundshme me ra shihit. Handhale ibn Ebi Amir, handhale, të ndërshën vëzër, një a para se me ndodhë luftë e Uhudit është martu, ose 3-4 ditë para se me ndodhë luftë e Uhudit është martu. Kër e kanë dëgju gjihatin, duke thonë për e mështam, hajjallër gjihat, e ka lonë gruin e vetë ka dalë, në dëmdhajt natës ka dalë, me i thonë edhe, ju ka pashkan gjitë, për nga mire, sallallahu alisem, ka vdek luftën e Uhudit, ka ra shejt luftën e Uhudit, edhe sahabit i kanë thonë, ja, Rasulullah, ta lajmë, ta pastrojmë, ta lajmë, ka thonë, ja, se këtë, ja, tash se e lajten me laiket, tash se e lajten me laiket, edhe me këtë argumentohet se shehidi, shehidat nuk lahën, shehidat nuk pastrohen, si njerëzit e vdekur tjertë, shehidat që vdesin luft vërosen me tesha, a qato tesha që i kanë, me qato tesha vërosen dhe
nuk lahën, nuk pastrojnë, sepse shahidat aludohet se i pastrojnë dhe i lojnë me laik. Të ndërshëm vëllezër, pas luftës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon dhe i viziton shahidat. Thot Jabir ibn Abdullah nga Bukhariu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku dhe i ka vizitu shahidat dhe e kanë vendosë me i varos. Mirë pa e kanë hapë një vartë math, edhe thasë cilin të parin, cilin ditin, cilin tretin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ti dallon, ka thonë, cilive prej këtire din ma shumë për menë shkuran. Sahabët i ka njoft, i ka ndih, ka thonë, ma shumë të dy, për shembol, filoni, i par ki, tjep, i dit i kushon ki, i treti, i kështu më radhë. Dhe më thonë, kështu i ka varos, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e Uhudit shok të vetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bënë dua për shahidat e Uhudit. Të ndërshëm vëllezër, në këtë luftë kanë marrë pjesë edhe gratë e muslimanëve. Në këtë luftë ka marrë pjesë edhe nëna e muslimanëve, Zoti Aisha, saqë ju kanë çu ujë sahabeve muslimanëve që kanë pas nevojë dhe ata që kanë qenë të plagum dhe të lëndum i kanë shuru. Mirë po, puna e fundit që të përmendi sot është disa sahabijate, gra, sahabija, sahabe dhe sahabijat, dhe me thonë gra, që e kanë taku për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Safia, vajza Abdul Mutalibit, motra Hamzës radiallahu anhu, aq azgane, aq durimtare, kër e ka pa vlaun e vetë të masakru. E ka pa Zoti Hamzë të masakru, se ne kanë njoftë, mirë po hiqë, s'ka derdhë lëtë, as pikë s'ka derdhë. Pse? Se ka bon sabër për hirtë Allahu subhanu talë. Hamenet e bin Gjahsh, edhe kësaj, ja kam vra vlaun, ja kam vra edhe burin, luftën e Uhudit, mirë po ka bon sabër. El mërë e dinarije, gruaja e dinaritëve, edhe kjo ka bon sabër. O Musat ibn Muadh, Saad ibn Muadhi, ka ra shahid, Saad ibn Muadhi, o njeriu i parë që ka dhënë dorën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Mekë, kur i ka bën beja, na ka bëj ka dhënë unë të hap dorën dhe u kri puna. I pari Saad ibn Muadh radhiyallahu mirpo dhe ki ka ra shahid luftën e Uhudit. Mirpo nane Saadit kur e kanë dëgjuar ka shku i kanë thonë ja Rasulullah, a ve nuk kena pa por nesh dhe gruaje me bën kat sabër. Sepse ja kanë vrarë djalin Saad ibn Muadhin radhiyallahu anhu. Të ndërshëm vëllezër, kjo ishte ajo që une dashta ta them para jush, ta mësoj vetën edhe juve për luftën e Uhudit. Kjo është dersi numër 1, lufta e Uhudit. Nesër dersi numër 2, lufta e Uhudit, disa dobi që do të nxjerrim nga kjo luftë e madhe që muslimanët e kanë fituar, pastaj nga gabimi që kanë bërë kanë humbë. Mirë po, sidoqoftë, kur një herë muslimanët nuk humbin, por e nëse ndodhë një gabim të një humbje, ajo ndodhë për më mësu që mos me gabu më. Insha Allah, Allahu na uzon edhe të gjithëve së bashku në xhenet na çon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmeduke wa nashkuruk, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliya murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة
wa kulli dalalatin finnar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falemenderojmë dhe vetëm nga i falje dhe ndihim kërkojmë. Të ndërshë vëllezër, sot vazhdojmë me dersin në ditë se i përket luftës së Uhudit. Ne u munduam para jush ta sqarojmë dhe ta shpjegojmë betejën e Uhudit se si ka ndodh. Sot do të mundohemi të nxjerrim disa dobi dhe mësime nga lufta e Uhudit. Çka të ndodh në këtë botë është dobi dhe mësim, qoftë mirë apo keq. Se zala punë që të ndodhë në këtë botë, neve, si njerës, pastaj si musliman, ka prej asaj dobi, mësime dhe sprova. Inshallah, Allahu Gjellëshanu në bënd të mundshme të kemi dobi edhe ne, sot e kësaj dite, nga mësimet dhe dobi të luftës së Bedrit, luftës së Uhudit. Të ndërshë vëllezër, e përmendëm që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka caktuar shigjetar dhe i ka urdhëruar ata që mos të lëvizin nga vendi. Humbëm apo nuk humbëm? Fitum apo nuk fitum? I ka urdhëruar që ata e kanë të ndaluar pa marr leje me lëviz, me zbrit poshtë prej kodrës. Mirë po muslimant e kanë gabu dhe kanë zbrit. Çka ndodh me ata? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja u ka falë gabimin. Do më thonë, sa do që ne jemi të mirë dhe jemi musliman, mundimi me gabu prapë. Do më thonë, mësimi numër një nga lufta e Uhudit, se sa do që jemi të përpikt, sa do që organizohemi, sa do që mundohemi, ndoshta unë s'gaboj, po dikush tjetër gabon. Ose ai nuk gabon, mirë po unë gaboj. Tash këtë rast, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka organizu luftën në nivel. Organizim 100%. Mirë po e kanë gabu shigjetarët dhe kanë humbë luftën muslimantë. Sa dush t'i organizohet. Për shembull, domaqini organizohet të shpija shumë mirë dhe bukur. Ama djali ja ban një problem. E kur të bëhe fëmija problem shpi, a shkon edhe mbi prindin. 100% shkon edhe mbi prindin. Në këtë rast, të gjithë kanë qenë të organizohet nivel, mirë po, shigjetartë kam vrapu pas plashkës e luftës duke mendu se kanë fitu luftën. Atër Khalid ibn Walidi ju del prej mbrapa dhe i fiton muslimanët. Edhe ashtu si e spjegum, në me thonë në dersin e parë në lidhje me Uhudin. Në qofë se sot e kësaj dite e qajmë një gabim që ka ndodhë dhe ne kemi humbë, para mendoj sa gabimet mësimi tjetër, sa gabimet ne i bëjmë për dit edhe hiqë frigohemi. Dhe me thonë për jam shtam, e ka pas gajle se kanë gabun luftën e Uhudit dhe janë mërzit sahabët pëse se kanë dëgju për nga mirin e shtam, janë mërzit, janë demoralizu. Ane për dit bëjnë gabime edhe nuk mërzit e bëjnë, nuk demoralizohemi. Dhe me thonë mësimi tjetër, që sa më shumë largohemi nga gabimet, aqë më shumë do t'jemi afër Allahut, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Kishë mësimi ose dobia numër një. E dita, nxjerrim mësim se pejgambert sprovohen. Nxjerrim mësim se pejgambert sprovohen, por edhe sahabët dhe njerëzit tjerë. Si pas imanit edhe sprovën e kanë. Për shembull, të gjithë pejgambert janë sprovu. Mirë po, sprovat më të dhoja në këtë botë i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe është sprovu me këtë sprovë shumë të madhe në Uhud. Do më thonë, djetartë e nxjerrin si mësim nga luftë e Uhudit, sprovën, se Allah e ka sprovu për nga mesam, pastaj i ka sprovu sahabët, se sa do t'jenë durimtar në luftë, edhe kur të fitojnë edhe kur të humbin luftën. Allah e thotë, e hasjeve nasu, e jutreku, e njekulu, amenna, vë hum la juftenun, a menduan njerëzit se do të thonë ne kemi besu Allahun edhe do t'i lam në rahat pa i sprovua?
Sepse njeriu po e kam besu Allahun. Një sprov pak më e madhe nuk e kam besu Allahun. Te ne për shembo. E kem bjell tokën, një breshen, minherë me Allahun problem. Kitë si tërmajma. Ka qjellë, e ditu me thonë, o, mu Allah, pse beqove breshen? Unë e kam besu Allahun e du Allahun, ama një sprov e vogën nuk e du Allahun. Ja, Allahun e sprovon ta, si pas imanit. Sa ma shumë imanin e fort, ma shumë sprovat e mdoja. Se me thonë për jështam, këtë rasht të sprovu, ma shumë se të gjithë njërzit tjerë. Wala katë fëtën në ledhine min kablim. Ne e thotë Allah i kemi sprovu edhe njërzit para jush. Feleja alemen në Allahu ledhine sadeku, waleja alemen në lkedhibit. Pse i kemi sprovu që me i vërtetu ata që janë të vërtetit, të mirit, të sinqertit, dhe ata që gënjështarët. Në më thonë njeriu kur të sprovosh, hetohet se është i drejt apo është gënjështar. Ose shembull, njeriu e thjeshtë mundesh me e provu, ose me e sprovu. Si, për shembull, ai thotë shumë të respektoj. Çka do të çiki problem ti, unë jam. Edhe ti një ditë, hajme ta shtin sprov. Ai ki 1000 euro për një ditë vet borx. Valla billa smunna jo kjo, rrenat 100%. Do më thonë, diçka e sprovove me njerë, janë isi me rrenë duke dul në di. Por a me dojë me qenë diçka ma e madhe. Por a qka këdhe, ne mundemi mu sprovu. Unë me sprovu dika, ma dhe ajme me sprovu mu, ama Allah dhe rëshonë në sesilin për neshtë e sprovon me mundësi që i kemi ne. E treta, vonimi i fitores. Vonimi i fitore, nuk do me thonë se si cëllën herë, edhe në qëfë se jemi të pregatitur mirë, edhe prap fitoria vënohet ose humbim. Me këtë Allahu Gjelshanu do me të regu se Allahu i ka ndorë të gjitha punë, jo pse ne jemi të pregatitur. Sepse njeriu nëse e le vetëm fiton e rritet mendje, bëhet mendje madhë. Jo, dy herë fiton, një herë humbë. Në të shofe dhe humbja që dhe me thonë. Shemull, unë e kam, një ditë s'kam. Ta shofe, që dhe me thonë, me pas dhe mos me pas. Si njeriu që është provu edhe me pas edhe mos me pas, e din atë që ka, se si qëfar jetë e ka, dhe atë që nuk ka, se si i ka punt. Për atë qëkak, edhe në luftën e Hudejbijës, muslimant ka shku, për shembull janë nisë marveshën e Hudejbijës, janë nisë për me shku vitin e 6 hijri, për s'ka boj tash, në Mekë i kanë këthi, kanë bo marveshën. Dhe më thonë janë nisë me bojnë diçka, ma marveshën e kanë bojnë ndryshe. Ose ma areket Hunejt, do të lasim nëse kemi kohë, deri në fund Ramazanit. Beteje Hunejnit. I ka habit muslimant janë habit, oh, sa shumina e. Sa shumina, në fillim luftën e kanë humbë. Pas te e kanë këthi dhe e kanë fitu. Pse? Allah dhe thot, idh a gjebet kum kethretu kum, mosa habit një pësini shumë. Se lufta nuk fitur, pësini shumë dhe pak. Po pësini të pregatitur dhe pse Allahu ju ndihmon. Dhe më thonë, dobija e tretë, që e nxerim, odhe simsimi tretë nga lufta e Hudit është, kur vonohet fitorja. Vënohet fitora. Në këtë rast Allahu Gjelshanu ka dashmi sprovu muslimanet dhe e kanë humb luftën. Mirë po pastaj e kanë fitu luftën tjetër e kështu me radhë. E katërta, shpërblimi. Të ndeshëm vëzë, nuk ka mundësi në këtë botë njeriu të dënohet ose të sprovohet me diçka edhe mos shpërblehet. Edhe koka në qëfë se të dhem, edhe temperaturë në qëfë se ke, edhe në qëfë se ndi një lodhje në trup, Allahu Gjelshanu ta fal një gabim dhe të ashton një sevap. Si kjo është sprov. Sa ma shumë sprovot njëri ju, ma shumë gabimi i falen dhe ma shumë të mira Allahu i shton. Edhe sevap i shton. Pra qka, kur së muret dikush, arabët i thonë tahur, insha Allah. Shqip qka dhe pastrim, insha Allah. Nga qka pastrim? Pastrim nga mëkatët. Kur qkoni të shifni dika dhe të vizitoni dika që në i së murë, thuaj Allahu të ka sprovu, ama inshallah Allahu të pastron dhe t'i fal gjunat. Ashtu që më thonë edhe ka dalbe ku e di ti që kam gjunahun, po në hiç pat po e di që gjisë njeriu njerëj gabon.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë të gjithë bijtë e Ademit alaihis salam janë gabimtar. Gabimtari më i mirë është ai që pendohet. Do të thonë sidobi e kemi ose simsim shpërblimin që Allahu veçanu i jep muslimanëve që sprovon trup, që vdesin për hir të Allahut në luftë, që sprovon në fëmijë, a muslimant në Uhud janë sprovuar shumë keq. Do të thonë janë masakruar. E para në herë kanë humb luftën, e dita herë del fjalët që e kanë vrarë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, demoralizim total. S'kan pas mundësi mos si ta udhëheqin luftën më të tje. Masakra e madhe, vrasja e njeriut ose komandantit numër 1 deri a ditë Hamzes radiallahu anhu e kështu me radhë. Mësimi ose dobia e pestë Shehid Lëki, vdekja në rrugë të Allahut është nga të mirat më të mëdha që mundet me fitu njeriu këtë botë si shpërblim e pastaj meritën në xhenet. Do me thonë nuk ka punë më të madhe se me vdek njeriu shehid për hir të Allahut subhanahu wa taala. E tash kur desh njeriu ne mund me mi thonë shehid insha Allah. Shehit në qofë se donë Allah, se në nuk mundim i me dit, a ka vdek shehit, apo nuk ka vdek shehit. Mësimi tjetër, unë e përmenda dhe dersin e kaluar që islami dhe feja islame dhe ushtria islame nuk i merë fëmijët luft. Në këtë ras mësime kemi, kur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka kthi të gjithë trit që nuk kanë hi mbilik. Të gjithë tri që kanë qenë 9-15 vjet i ka kthi. E ta shtuan një dallim i vogël se sipas ligjeve ndërkombëtare fëmiu quhet se është bën burr kur të i ban 18 vjet. Edhe ai përgjithësisht i merr të gjitha vet. Në Islam nuk ka 18 vjet. Ka 15 vjet. Si të hin bilik, ai obligimet më i merr vet. Ta shtuan dallimi ndërmjet fesë që urdhon dhe ligjeve që i kemi ne në shtetin tonë dhe ligjeve në botë, ku do që shkëp. Dhe me thonë në qëfë se e shifnin do njerë fmit në luft të adini që është gabim. Të adini që Allahu e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e lejon që fmit nën bilik ose nën moshën madhore me shku në luft. Dobi nga luft të Uhudit ose mësim e kemi kur edhe gratë ndo njëherë obligohen dhe e kanë të lejuar me shku në luft. Edhe pse gjihadi lufta o për bura, mirë pa dhe gratë ndo njëherë e krinë punën e vetë. Për shembull, në këtë luft ka marë pjesë Fatimia radiallahu anha, vajza e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose gruaja e Aliut radiallahu anhu. Ju ka dhonë shtarëve të pinë ujë dhe i ka ndihmu mjekët për mi shëru të plagosurit. Pastaj Nesibetul Ansarije thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka e kam këthi krien e kam pa këtë grua duke luftu, jo me e dhonë uj, po ka luftu me shpat kundra mushrikve Mekës. Do me thonë nuk është ndaluar, nuk ka haram gruaja me luftu kundur mushrikve në qëfse i vjen rasti me luftu, po në qëfse s'ka nevoj nuk lufton, po ka nevoj për shemëll ta siri edhe disa gra skandal prej ushtrisë Bashar al-Asadit, skandal ka ushtria e lirë. Pse se e ka pa të arsyeshme se hakë o këndej e jo andej. E tash a mund me më thon haram? Nuk mund me më thon haram sepse e kemi argument kur gratë kanë marr pjesë luftën e Uhudit e pejgamberi i ka leju. Do të thon harami dhe halali si themi është haram nëse Allahu e pastaj pejgamberi është më ka bë haram. Kur themi është halal kur Allahu e pastaj pejgamberi e kanë lejuar se e kanë bën halal. Por ndryshe krejt punë tjera janë mushtebihat. Nuk janë halal dhe haram, po mendohet që anon ka harami ose mendohet që anon ka halal. Ama ne si njerëz, si musliman nuk mundemi me thonë kjo halal, kjo haram. Por atë që e ka bën Allahu halal, ajo është halal. Ajo atë që e ka bën Allahu haram, ajo është haram. Dobia tjetër, lufta deri në vdekje, ose kërkimi me kërku me vdekje. Ta ashtu janë ditë dhe që është kje
A është leju me njeriu me shkun teh luke, me shkun shkatrim. Jo, djetarët kanë thonë, nuk shkon shkatrim këtë ras, po shkon luft. Për shemë dhe Enes ibn Nadhar, a i ka bon dua, kur tregova dje kur e kanë dëgju se kanë thonë Muhamedi alislam ka vdek, janë demoralizu, ki ka thonë, pse be i kini gjujt shpatët, be mini shpatët, se nëse ka vdek Muhamedi, s'ka vdek Allah subhanu ta'ala. Edhe thotë, o Zot, bon ma që të mvrasin kështu e kështu e kështu. Edhe kara shahid Enes ibn Nadhar radiallahu anhu, dhe me thonë ka kërku ai që të bjen shahid. Si ka kërku? Jo vetëm me fjalë, me lutje, por edhe me punë. Ka hi mes 10 mushrikëve dhe ka luftu. Ai normali njeriu duhet më amon me një se se një lufton ato, se një fiton. Mirë po, kur nëse e ka shkrujt Allahu me vdek, vdes. Në që fse nuk e ka shkrujt Allahu, nuk vdes. Dhe njëri nuk vdes pëse merë pjesë luft, por vdes pëse Allahu Dileshani jam e shpirt. Dobia tjetër ose mësimi tjetër, në që fse komandantit ose generalit që u dhe që shtrit plagosët mirë po islamikisht, qaj që o kryesori a edhe del imam kur të falemi. Për shemë lo general, në këtë rast ka qenë general suprem pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, a është lëndu në luftën e Uhudit, po. Namazin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka falë ulët. Kur e kanë falë në Uhud, namazin, pasi që është shkri lufta, e ka falë ulur. Mirë po, në qëllimi dhe meselja ku anë këtu. Në qëfësi imami falët ulur, gjemati si duhet mu falë, ulur apo në kamë? Në qëfësi imami falët ulur, gjemati e kanë për obligim të gjithë mu falë ulur. Edhe ata ulën këtë. Mirë po këto, djetarët kanë thonë, nuk është i lejuar që imami të ketë do një sakatlëk. Se nëse ka sakatlëk, ai për ditë namazët du të mi falë ulur, apo? E nëse falët ai ulur, në për ditë tjerë du të mu falë ulur. Kjo nuk është i lejume. E kuptoni të ashtu, dime se i leja. Imami në që fse ka sakatlëk edhe du të me falë namazin për ditë me vite ulur, dhe me thonë, ne i themi, zëtnina falë, ama kemi imam tjetër. A në që fse ndodhë luft, ose ndodhë për shembull, i ndodhë ati për ati imamit, edhe imami nuk mundet me nejtë kam, rri tash edhe kjo puna tjetër, hajë si imami ka fra kamën ndrojështaj, hajë da gjitë dilja, a, imami del e falë namazin, e kuptoni? Imami i xhamis del e falë namazin, edhe pse ka fra kamën, ama falët ullur, gjematit i bat fars, obligim, vajib, mu ullë dhe mu falë ullë, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur është vra, është lëndu në luftën e Uhudit, e ka falë namazin ullur dhe të gjithë sahabët janë falë ullur. Do më thonë, kjo të kemi si dobi dhe simsim nga fiku prej luftës e Uhudit. Dobi dhe mësim tjetër, njeriu është e lejuar me thonë, o Allah, ma bandë mundës me të vdes. E lutë Allahun për vdekje. Po, kanë thonë djetartë, duke pas parasishe Abdullah ibn Gjahsh, radiallahu anhu, e ka lutë Allahun dëreshanuhu, që Allahun dëreshan t'ja bandë mundës me të vdes në rukët Allahu subhanu t'ale. Edhe ashtu si e ka lutë Allahun, ashtu Allahun e ka bandë mundës me. Por shemëll, ma presin hundët, mi presin vesht, ma shpërthejnë barkun e ma qajnë gjoksin, që ashtu Allahu dëreshan e ka bandë mundës me vdek Abdullah ibn Gjahshit radiallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, hadithin e transmeton e Buhureyra, men se'al Allahu shahadet bi sidqin bellegahu Allahu menazil e shuhada. A njeri që kërkon me vdek shahit ama me sinceritet, Allahu dëshan ja mundson ta merr shkallën e duhur në xhenet edhe ta bën shahit më të vërtet. Mirpo, në qëfë se ki njeri, për më samë thotë, vdes në shtratin e vetë. A më bandu, o Zotë, më bandë mundës me të vdes shëhit, a më vdes në shtratin e vetë. Wa in ma ta ala firashi. Allahu dëshani a bandë mundës me shëhit lëkin edhe pse ka vdek në shtratin e vetë. A më ta shto, prap ka dalim. Nuk mundet me qenë shëhidi i cili vdes në edhe e derë gjakun. Pastaj shahidi i cili vdes në ujë. Të dy shahidë edhe kanë dallim. Shahidi i cili vdes në tokë dhe shahidi i cili vdes në ujë.
Për shembull, ndoshta mundam me gabu, mirë po se e kam lexu dhe se e di unë kështu duhet me qenë. Në qoftë se vdes shahidin tok, kret pun t'i falen, vetëm borxhi që ja ka njeriu, njeriu nuk i falet. Allah i thot shife, së në ta fali unat se ti ja ke marë filanit borxhi, ja këthen. Ama nëse shahidi vdes nuj, që e më luftrat ma një që ndodhin, edhe vdes nuj, atër Allahu ja fale dhe borxhin ati. Do me thonë Allahu këtë ingerenë që mërë, thot ja falë, se njeri ju ka vdek nuj, e nuj me vdek shumë maran të, se me vdek tok. Për këtë shkak, Allahu Gjeleshani thot, unë e ku marrë ingerenës tante, dhe ja kam falë borxhin, sepse shumë dhimë shumë ka vdek ki, si ka vdek nuj. A nuj, para më ndoje me të plagu, e gjakin tok, prap, disi ta lidhin e ta nalin, a më nuj, a me shpëtu vetën, a me këshirë me të ndalë gjakin e me të lidhë kamen e me të lidhë kryin e kështu me ratë. Por atë qka kështë e i dlëki nuj, si pas asaj që e di unë, e falë edhe burgjën. Dobia tjetër, nuk dhe me thomë si njeri u vdes në luft edhe tash ne mund me vala shihit. Kemi argument shumë të fort, kur një njeri me emrin Kuzeman, ka vdek, edhe ka nërë sahabit i kanë thonë, ja, Rasul Allah, ka vdek, filani dhe, inshallah, shahid. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë, ja, ai nuk është shahid, pse ka pas vajtë, për çka, o puna, thotë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, ai njeri, është plagu, nuk ka pas mundësi me duru dhimëtën, dhe ka marë shpatën, është mbitë, dhe ka mbitë vetë vetën, edhe ka vdekë. Por atë qka ka është prej njerëzive, prej banoreve të zjarëmi të gjëhenimit. Se njeriu që e mbitë vetë vetën, Allahu alem, Allahu alem, mirë pasi pas urgamenteve shkonë gjëhenim. E kitash, sahabet e kanë pa të luftuva se kanë pa të mbitë. Ama për e mështam ka pas vaj ka thonë, jo ki nuk shkonë në gjenet, asë nuk është shëhit sepse e ka vra vetë. Por atë qka këne kur të shomi, dika që ka vdekë, themi, inshallah shëhit. Ama jo shëhit, valla. Për ka e dimni që shëhit ka vdekë? Kush e di prej nesh në jetin e ti? Kush e di si ka vdekë? Ashtë kush e di, vetëm Allahu subhanu wa ta'ala. Por atë qka këne themi, inshallah shëhit. Të ndreshëm vëzër, prej sunetit për nga mire zëmë, ose shëhitat nuk lahat. Mirë po, për e mështan luftën o udit, dika e ka pastru e ka lajt, dika jo. Pse e ka dash me të rëgu se në që fse donë e lajt shahidin, në që fse donë nuk e lajt. Mirë po, këtu një tem tjetër, duke pas parasis që Handhalja ibn Ebi Ami, radiallahu anhu, una e dit e tregova që posa u martu 3-4 dit, do më thonë kër e kanë dëgju, për e mështan që thirë gjatë ka dalë. Edhe kër ka rajt shahid Handhalja, insha Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke di që i ri i martuar ka qenë njëri i kanë thonë shko vetë si i ka punë, ato kanë thonë ja Rasul Allah, Handhalja ka dalë në luftë gjënub, do me thonë ka qenë i papastër kur ka dalë në luftë dhe ka vdek i papastër, ka ra shahid i papastër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë duhet mu e lajtë. Në qofse do gjeni me vëmendje çfarë mesele, në qofse ne e dim filan ushtarin, filan njerion që ka qeni papastër, kemi argumente, edhe ka vdek, atër në obligohet me lajtë. Mirë por në që fse e dim që nuk është gjunup, nuk në obligohet me lajtë, sepse mund është edhe me lajtë edhe mësë me lajtë. Mirë por për mështam, ato sahabit i kanë dhja Rasulullah, ta pastroj Handhalën, ka thonë, jo se kjo është gësilën me laike, kjo është njeriu që Allahu Xhërshani ka qenë me lajket dhe ata janë duke e lajti dhe janë duke e pastru. Inshallah Allah i ka probleme me ne. Nga suneti për jamë shlamo që shihidat të varosën në vendin ku vdesin. Nuk është e lafdruar sunet, nuk o fars, mirë për nuk o e lafdruar shihidave me vandru vendin. Por shemë Allah ka dash me shku në filan vendi me luftu për hirë të Allahot e ti me të njofshëm të prej atje e bi ata ta kemë nga të unë punë e madhe, nga të larkë a i ndash atje ndashtu njësoja
Atje ku ka vdek, ati varosën shehidat. Për jështam, luftën e Bedrit ka vdek, shehidat ati ka varos. Luftën e Uhudit ka vdek, ati ka varos. Në Hendek i ka varos. Kuq do që kanë vdek muslimant, ati për ati ka varos. Ese tash, qka bëhot me qenë se kitë njërësit mi mlejt me një vend? Do me thonë, Allahu Gjeleshanu, ati ku ka dashtaj edhe ati vdes njëri. Tjetra, a është e lejuar mu varos dhe vetë, tre vetë ose ma shumë, një për një e dim të gjithë që është e lejuar mu varos, ama dhe tre edhe ma shumë. Në luftën e Uhudit dhe nxjerrën me këtë dobi dhe mësim, që muslimani e ka të lejuar mi varos dhe njërës tre, dhejt, njëzet, njëqin, një mi me një varë. Mirë po une e përmendëm, ta përgjitojmë edhe njëherë, në qëfë se du mi varos 5 vetë me një varë, ama si të rendisim, qëtë, për shemëll minë herë ne, ka dalë, pipë të ma plaki, ma të poshtë. Shemë, edhe kjo një variant e mirë, në qëfë se zisit të dalë, ka dalë, plakin më sanena, ma të rije, kështë më rafë. Përgjëme e shtam ka thonë, e ju hum, e këthëru akhdhen në Kur'an, cëli di, më shumë të i prej sahabëve që kam dhej Kur'an, cëli ka dit, sahabët i kanë të regu, për shumë e dhaje ka dit, për shumë e filoni, ashtu si pas ditoris për menç Kur'an, ashtu dhe i ka varos. Muslimani, nga mësimet e luftës e Uhudit, do është kur nuk shkon në gjihad, kur i obligohet me ndejt të shpia, kur është i sëmur, për shumë e prej smundjeve, nuk mundet me ecë, dorët nuk i punojnë, të di dorët nuk i punojnë, sinjt nuk shef, nuk ndëgjonë, hiq, ki njeri nuk e ka borë që me shku në luft, ose mrenda në trup ka ndojnë smu, për shemë bubrek nuk i ka, ose mushkni, ka problem, gjimse e mushnis nuk i punon, se mërë frim, o vlati në luft duish, sa tre mushnija me mërë frim, o, gjimse e si më spunoj, hiq, më soni se, ti me të dhijat se në levis, jo, veç me njënën më pak. E lufta, ti duesh me vrapu, duesh me mejt pa buke, pa uje, duesh me dëru gjakine, duesh me dëru, lenë se gjakin ta, por edhe gjakin ati, ku ta shofsh, dhlautan duke o derth, duesh me posabre, e kështu mëra. Do me thonë, është e lijuar, infiru, khifafen vë thikala, Allahu Gjeleshanu ka liju për ata të cilët janë të pa mundshëm, mu largun nga beteja, me mundësi, me ndihmu, diçka tjetër në qëfse kanë mundësi. Kotja, dobija e fundit të kjo nga luftë të Uhudit, kotja. Qka me thonë kotë, duke ndetë në zexhumi. Kanë thonë djetartë, kotja në namaz, është prej shejtanit dhe shumë e keqë. Tu falë kotësh, kjo zban hiqë. Ama kotja, para si me shku në luftë, është prej Allahot. Pse? Të pushon. Thotë Ebu Talha, kane sejfi jeskutu minë në nuasi minë jedi, thot Ebu Talha, ka pa shpata shpesh të mra, sepse u kotesha, Allahu Gjeleshani ka vëndu në kotje, në gjohë, thot Kuran, idh ju gëshikum në nuase emeleten minhu, thot Allahu kër i ka vëndu në gjohë, që ata të pushojnë dhe të pastroj, edhe i ka më qohë pak shi, pashenjë për në luftën e Bedrit. Edhe në hut, atë natë që është dash me pri derin mëngjesë, deri sabah janë kohë nga pak, pse? Për me pushu se njeriu, apo 10 minuta ndonjëherë kur flen, edhe zemra dhe truni edhe shpirti, si me flet 20 orë. Ndonjëherë 20 orë me flet, hiç, si 1 minutë thotë më ka duk. Mirë po, Allahu lëshon kur don, punë të shkojnë të gjitha në vend. Të ndeshëm vëllezër, këto ishin disa mësime që mundemi ne mi pas dhe mi ditë. Do shta i kemi dit, do shta që i kemi dit, ata që i kanë dit, i kanë përforcu, ata që si kanë dit, i kanë mësu, inshallah, Allah, lëshana, bandë mund që me qënë nga historia e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mësojmë edhe ne, sepse ai që nuk e di historinë e pejgamberit vetë, atëherë nuk e di si së të ketë punë më të tje. Allah, inshallah, na udhëzon dhe të gjithëve së bashku në xhenet, në qëllë, assalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh. Një punë të më thonë sante, në ora 1, nisë namazin natës, në gjami tonë. Burat nalt, gratë poshtë. Prej sante, nata tek, dhe me thonë, dhët natë do të falim namaz natën në gjami tonë. Janë disa pyetje.
me bumblu e zorët a prishet abdesi. Në Ramazan shpesh ndodhë kjo. Ramazan nuk bumblu e zorët, kajnë, se kanë metë pa bukë pa ujë. Jo, me bumblu, me eksplodu, me qka dunet me zorët, nuk prishet abdesi. E ki po dinar barë kjo, banë, s'prishet abdesi. Në sejshde, me i prejk brilat për tepihi, a banë apo jo. Shife, do me thonë ka dalim buri dhe gruja këtu. Buri nuk ban hiq. Se buri me rabe me brila këtu, kush rikështu? Më falë një ama, qeni rikështu? Apo, anë qështu? A? Për jam sa më ka thonë, nuk duhet mi për një ati kur të bimë sejtë. Për burat flasë. Burat duhet kështu mi majdurët. A gratë, po, gratë duhet. Edhe në qofë se dunë mundën mi ishni. Pse e mbrojnë trupin e vetë? E mbrojnë trupin, që është Allah i ka kriju gratë që e mbrojnë trupin. Ta që ju duhet me kuptu këtë kë e kam ku aludoj. Me stërpi këtu marë abdes të gjamia, banë mu falë me ato të esha për ja. Me stërpi këtu, me qka stërpikin? Me qka për shemë, me stërpi këtu marë abdes të gjamia me ujë, s'prish mund. Me ato të esha, me konë që stërpikin me ujë të pa pastër e të tërmabet. Ama me qenë se stërpikin me ujë të pastër, s'prish mund. Këto, qëto pyetje këtu, salamu alaikum.